Një kolumbian shpiku rëmbimin e ti të pacjen për të mosu martuar, njoftoj media vendase. Një 55 vjeqarit informuan polici në lidhe me rëmbimin e ti të dyshuar në qytetin Pitalito në ju të kolumbis para pak kohësh. Ata thanë se dy burat e armatosur kishin rëmbyrë dhëndrin disa orë para dasmës të ti. Policia nisi një operacion e cili gjoj në gjetin e dhëndrit në një shtëpi që e përkiste një të afërmi, tha një zëdhënës i policisë. Mishtë që raportuan rëmbimin, sanë se kishë nge njërë dhe se donin të ndihmonin burrin, i cili nuk donë të më që të martohi, raportuje për dishmija kolumbiane El Tiempo. Ishte hera e dytë që burri kishte falsifikuar rëmbimin e ti për të shmangur martesat. A i tani mund të përbalit me kalzim penal.